Dom Broi, Populi ne vet. Grel dhe pjeri, shtyri dhe po këtu s'ka për të bërë kur, dhe prandaj po iken dhe po mbajnë plesht, po jetojnë vetëm plesht në Shqipëri, se pleshti duen qeverisë të Edi Ramës dhe shumë qeveritarve të ndyrë dhe hajdut, dhe thuja ku të duash në të gjithë botën, në të gjithë globin, si që bët në 3 milion banorë, në dhe unë tim zbët gjukundi, po shtërsi, po shtërsi. Unë nuk e di si mund t'i vini i njeri u mërë jau, me gjithë të drejtë, kjo është e keqë. Hajde. Jela aja tërësa, do aja tërësa. Oj, mi me gjdo një rritë flaset e të vetëm. Problemet një është të që ne të vazhdojmë punën. Firma, apo pronari, kujtë të akon të zgjidhë i bashkia, të mojë masat të sigurojë objektin, të sigurojë dhe ne, dhe ne të vazhdojmë punën, të qojmë bukë familjeve tona. Dje ishit në bashkia, qëfar ju thanë? Dje ishit në bashkia, dhe vim, dhe që të dërgojmë për fajsus, dhe vim, dhe gana ato që merë më këtë punë, kontaktojnë me pronarën edhe me firmën për të zgjidhur problem që të jetë ju që të vazhdojnë punë, merë masa për të mbrojtur. Ne këtu kena dalë për të punu, nuk kena lidhë e fare me palatin, palatin të zgjidhin pronarë me pronarë, ne jene halëgji këtu, kena dalë për qapën e bukës punojnë. Me ne s'kanë punë, na blokojnë punën, na binë policinë bashkjake, thotë futë në madhër të shumë. Ju çfarë kërkoni? Ne kërkojmë drejtën tonë. Na hapi dyqanin, nuk i pengojmë këto. Ne të punojmë. La di një orar, nga ora 9 deri në orën 1 të punojmë. Nxjerrim bukën e gojës këtu, se s'kena me këtë mbajmë ne familjen, me këtë e ushqehemi.